Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! A duhet lar pula paras të të gatuhet, do befasoheni me përgjigjen. Kur gatuhet pul, rutina e shumicës e njërsve është që të lajnë ata paras të të gatuajnë. Si pas a gjësisë standarteve ushqimore, Larja e pullës para gatimit mund të kontriboj më shumë në përhapin e baktereve se sa në dezinfektimin e tyre. Si pas kësa e gjensie, thues të pullat të papërpunuara mund të kenë shumë baktere dhe mund të qojnë në së mundin e rënd të njërzve. Shka më të shpeshta të helmimit në ushim në Amerikën e Veriut, vinë nga kapilobakter dhe salmonella dy loje bakterisht të cilat gjënden të këmishi i pullës së papjekur. Këto bakterë që gjëndë të këpulla mund të shkaktojnë diare të vazhdueshme, e the, dhimbje barku të vjela e të tjerë. Si pas agjensis të standarte vëshqimore, këto bakterë nuk mund të pastrojnë nga shpëllarje me ujë. Në fakt, shpëllarje e pullës pare se të gatuet mund të kontribojnë në përhapin e bakterëve, për mes grimtësave të ujtë. Kjo do të thotë se nëse lani një pjesë të infektuar të pulës, ju mund të përhap një bakterit e këqia në të gjithë pulën, madje dhe më gjërë. Për të më njanuar këtë gjë, së pari duhet arrua një pulën në një temperatur 4°C, ish një pjesë në diamore të pulës para se të agatuan një atë. Më pas, futë një pulën e tengjere dhe valohen një pak minuta, dhe derdhe një ujnë e parë. Më pas t'i dhë një ujnë për sëri dhe gatua i në normalisht. Hermimi me ushim është një dukuri e shpesht, mirë po kryesisht për shkak të gabimeve të njërzve në përgatit e në ushimit. Ato gjëra mës të shpesht i ndodhë nga mos dhia, dhe pak kush di që edhe pula nuk duhet larë para zdiris apo pjekjes. Shumica njërzve gati 90% e lajnë pullën para përgatitjes për ta ngrën. Ja përste kjo gjë, asë nuk rastësisht nuk duhet të bëhet. Pulla e pasdirë përmban bakterit të dëmshme, si që janë kalipobakteri dhe salmonella, të cila që në helmim të rezikë për ushim. Larja e pullës para përgatitjes për ngrënje, vetëm i kontribon për hapjes të baktereve në përsti përfaqet të mishit, por edhe më gjërë, Në shumisht të në rasteve kërkoj që njërzit të lajnë mishin e shpesve, pare se të avendostin të përgatistin për ngrënje, andaj hulum ka treguar që këtë gjë e bëj 90% e njërzve. Në këtë mënyrë nuk do t'i eliminoni bakteret, por vetëm do t'i përhapni gjithandej për red vetes. Për këtë arsyre rekomendohet të lani mirë duart dhe si përfaqën e gatimit, në të cilën keni përgatitur mishin e shpesëve për zirja përpjekje. Pa tjetër ndani mishin e shpesëve nga ushimet e tjera, diri sa i gatuani. Përgatitë një mishin e shpesëve në temperaturë minimale për 160 shkallës Celsius. Ndani ushimin nga mishin e shpesëve në frigorifer, nëse nuk u përmbajni këtyre këshillave, mund të infektoni me salmonellë, e cila qonë në diare, ethe, ngërqë në stomak, vjelje dhe hidratim, ka bakteri gjithashtu shkakton diare dhe në qoftës të nuk zbulojt në ko, mund të stulmoj dhe sistemi nërvor. Këto janë nushimet që nuk duhet i lani kurse si, para se ti gatuani. Nëse mendoni se si jeni duke larguar bakteret, duke i larë këto produkte ushimore, me ndohen një përsëri kur të shkoni në fund të videos. Pula dhe peshku Zakonisht e lani pulën në lavaman parës të tagatuan një atë. Nëse po, mund të jetë koha për t'alën këtë zakon. Jo vetëm që nuk eliminon dë një bakter apo patogen nga ushimi juaj për mund të ristë rezikun e ndotjes. Duke larë pulën e pabër në lavaman ka të njartë të përhapen baktere në të gjithë kushinën tuaj, duke përfshirë si përfaqët të pastra, si gjokës i pulës, dhe kjo ndodhë për mesës për dhe lagjes me uj. Vetë me mënyrë efektive për të equr qafe, bakteret është gatimi dhe regulli gjithmonë që ndronë për peshkun e pa përpunuar dhe mishrat e tjerë. Mishë i kuqë Së bashku me të qënit po aqe rezikshme, salarja e pulës, në aspektin e përhapjes të baktereve, ju jeni duke i shtuar të këqijat mishit kër e lani atë. Lagështia e shtuar gjatë larjes do të kryoj avu, që gjithashtu do të ndikoj në shie. Pra nëse kërkoni atë pastrimin perfekt në bajni largujt, Nëse thjesht nuk mund të asëmbrap si zakonin e larjes së brinjëve, së optoni atë me një peshqir letre, para gatimit, për të i qurqafi lagështin e tepërt, Dhe gjithmon pastroni lavamanin tuaj dhe si përfaqet e aferta pas kësaj. Nëse planifikoni marinimin e mishit, bani në frigorifer dhe gjithmon të për të parandaluar kontaminimin e lëngut në të cilën ishte mishi. Produktet e lara dhe salata Nëse është shënuar në pak o si e larë ose lar trefish, nuk ka nevoj të lajë sërish ruaj një ujnë dhe kohën të ndë. Përveç kësaj, kemi më shumë ko për të kërstyrë, duke përgatitur ushimet të tjera, ose në si përfaqë kur ushimet të tjera, rrisin në rezikun e kontaminimit. Kështu që anashkaloni lavamanin dhe hidit një ato më njëherë në salat ose në forë. Kërpudha Ashtu si mishi, kërpudhat në të vërtet mund të ndryshojnë në aspektin e shies dhe konsistensës nëse ato janë në kontakt me ujnë për një kohë të gjatë. Kjo nuk i bërnë ato të rezikshme, përvesë nëse nësi përfaqe që po pastrohen, në ose afer, janë të kontaminuara. Shumica e shefave do t'ju tregojnë se kur nuk duhet t'i zhytni në uj apo la një kërpudat për t'i pastruar, por t'i fshinja ato me një peshir, apo letër të lagur, pasi ato thithin ujnë si një sfungjerë. Kërputat janë një zakonisht absorbuese, kështu që mbanja të larkë së bëri të qulta dhe në gjitës nga gjela juaj, duke përdor një dorë të letë në larin e tyre. Vezët Ndoste nuk është shumë e zakonshme, disa njërës mund të praktikojnë të lajnë vezët e tyre paras të t'i gatuajnë ato. Në fund të fundit ato dalin nga pulat, duke rënë për kushetis të qëfar dyshemeje apo sti përfaqeje. Por ju nuk duhet të shqetësoni, të gjitha vezët e shqitura në trek janë të pastra me sapun dhe ujë të nëzet, kështu që lëvosh janë në pjesën më të madhe të tyre, pastërtisht të rtisht të përkryra. Gjithmon duhet të sigurojni që t'i gatuani vezët dhe e bardha e tyre të jetë të qëndrueshme, për të parandaluar helmimin nga salmonella ose bakteret të tjera që mund të jenë brënda lëvoshgës. Makaronat Makaronat të radhë ndo njëherë do t'ju bëjnë të sëmur, por ka një arsye tjetër përse kur nuk duhet të shpëllahen. Shumë njërës shpëllajnë makaronat të tyre pasi i kullojnë ato. Gjë që është një gabimi matë, nëse doni të keni pjatën më të mirë të mundshme, Shpëllarje makaronave shërben vetëm për të shpëllar një seshten jashtë saj, duke e bërë më të vërshtirë për të njitur me salcat. Me gjitha të kokra si orizi, duhet të lije në ujë, vetëm para se të filoni të gatuani, për të marë shien dhe që ndru e shmërin e duhur. Ushqime që duhen dezinfektuar Ushqime që gjithmon duhet të lajnë dhe të dezinfektuar me kujtesë, me uj ose set buke, janë fruta dhe perimet me lëvore të ngrënshme apo me lëvore të pangrënshme. Sa për pullën, kylloj mishë mund të ndotet më parë nga një bakter shumë i rezikshëm për shëndetin tonë, po flastin për San Monellën. është besimi zakonshëm që kjo rezik mund të shmanget duke lara të para gatimit. Mirë për në fakt, në uj mund të përhapim edhe këtë bakter, pra ndaj do të ishte me mirë që më njërë të vendos një mishin e pullës për të agatuar. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojnë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyrë ato. Palemi ndiri që e pat video në tonë. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Palimi ndiri,